Mirë se vini në orën e radios Leximi. Unë jam Gzim Selaci. Në Leximi flasim me autor, përkthyes, studiues e lexues për libra të botuar në gjuhën shqipe nga shkencat shoqërore e humane. Shumë shoqëri të ashtu quajtura arkaike fisnore janë sisteme të shkëmbimit të dhuratave. Dhurata përshkon tër aspektet e shoqërisë. Në shoqëri të tilla ka një obligim ritual në lidhje me dhuratën. Obligim për të dhënë, obligim për të marrë dhe obligim për të kthyer dhuratën. Me një fjalë, dhurata i vë njerëzit nën obligime. Kjo mund të jetë e pakuptimt për njerëzit në shoqëritë moderne, që janë sisteme të shkëmbimit të të mirave, ku dhurata kryen një funksion simbolik ose më tepër simbolik, që dhurohet në festa e raste festive. Krejt ndryshe nga ky funksion, në shoqëritë arkaike, dhurata është obligim moral që duhet të kthehet, që jepet, merret dhe kthehet në obligim. Kësisoj, dhurata depërton në tërë sistemin e shoqërisë arkaike. Në këto ekonomi të dhuratës, të mirat e nevojshme për jetesë nuk shkëmbehen si tramp, as shiten, por dhurohen. Jepen si dhurata në një sistem të rrept të reciprocitetit në dhurim. Studimet të sistemeve të tilla të ekonomisë dhuratës janë të përmbledhura në librin Dhurata, forma dhe fryma e këmbimit në shoqëritë arkaike të sociologut dhe antropologut Marcel Mauss, të botuar në Shqip në Prishtinë në vitin 2020 me përkthim të Arton Ahmetajt. Për të diskutuar rreth këtij libri, na bashkohet Arsim Canolli, profesor i antropologjisë në Universitetin e Prishtinës. Fusha specializimit të tij bie në kulturën e bukës. Së fundmi, ai ka botuar librin antropologjik Flia. Profesor Canolli, mirë se vjen. Faleminderit shumë Gzim, faleminderit që më keftu e mirë se ju gjej. Për fillim, në çfarë studimi ose në çfarë studimesh bazohet ky libër dhe pikpamje teorike të propozuara në këtë libër? Nështë atë dy fjallë shkort rreth Marcel Mossit, ndonë se ju e përmendet në hyrje. Marcel Mauss është një prej sociologëve, antropologëve më të shquar të shekullit 20, njëhet ashtu nga tradita e studimit antropologjik e sociologjik, i cili ka kryur studimit ti në filozofi, pastaj natyrisht ka hop shtegun e studimeve të tij edhe në etnologji, në filologji, në fusha të ndryshme. Ka qenë themelues i Institutit të Etnologjisë, themelues i shoqatave institute psikologjie, sociologjie, ka mbajt fronin në Collège de France, ka qenë on chair, ka qenë një prej, si thonë anglezët, një prej kryesuesve të atij kolegji. Mosi fillon qysh herët, por ndoshta më specifikisht 1901-ën, pas studimit të tij bazike në filozofi, me hap interpretimin e tij për doket, zakonet, traditat në shoqëri që ai natë kohë i quan arkaike, antropolog tje i quen primitive, term kjo që sot do shpak sensitiv dhe nuk përdores, ose përdoret në thonjë, për të konotuar kohën ose përdorimin e tij në atë kohë. Mauss ka qenë i interesum që me pa se çfarë ndodh në shoqëritë fisnore, shoqëritë e vjetra, shoqëritë cilat nuk kanë pasur shtet, gjithandej në përbot. Në fakt, libri i tij Dhurata, forma dhe fryma e këmbimit në shoqëritë arkaike, që tash është botuar në gjuhën shqipe, që kemi këtu përpara, është një farë atlasi i interpretimit të marrëdhënieve ndërnjerëzore në këto shoqëri pa shtet, shoqëri fisnore, shoqëri cilat shtrihen prej Polinezisë, Melanezisë, Amerikës Veriore, Jugore, dhe pastaj i kthyr edhe në diakroni shoqëritë indo-evropiane, që quhen ai gjermanike, kelte, hinduse, kineze e më radh. Synimi i tij në këtë libër është me njoft thonjza shpirtin e marrëdhënieve ndërnjerëzore. Dhe ai në studimin e tij fillimisht
e piketon një term të fisëve Maori që është quhet hau. Çka është hau? Hau është ajo forca, ajo fuqia, ai shpirti gjësendit i cili i dhurohet dikujt tjetër. Pra, në secilin send, në secilin dhurat, materiale po edhe praktik, ekziston një shpirt i dhurusit dhe dhuruesi në një farsenci kur ta jep atë send, pak a shumë ta jep edhe një cup të shpirtit të tij. Kur që bartet edhe një cup shpirtërore bashkë me gjësendin material, por edhe me ndonjë praktik specifike. Maus, si thonë anglezët, ne gjithmonë po e bëjmë këtë gabim, mosi, frëngjesht, që shkëllë do të shqiptuar, fillimisht ka qenë i interesu me po se qëfar do të thot ideja e shkëmbimit, dhurimit në këto shoqëri arkaike, dhe qëfar mund të mësojmë në farsin si ne në shoqëri të sot me bashkohore, të industrializuara të Evropës, prej tyre. Dhe një prej arsyeve, unë mendoj që e ka shty mosin më dalin këtë fush, është fakti se a i ka njës me shkru këtë liber, edhe më interesu për këtë temë edhe ma heret, por kryesisht pas luftës parë botërore, kur ka qenë një të merri madh gjithandej në përbot, pas daljes nga një masakrë madhën botërore, kur janë vra kumbet me zveti, për shkak të interesave ndryshme, ju e dini mas pak poqës traktatin Versailles, Gjermania bie një farë borqit madhë, depresion, popujt e vegjel, pa ashtu pësojnë e më radhë ndonë se ka pas ide për vetë vendosjet popujve prej vilsoni, kështu më radhë, por në praktik ka pas shumë problematika shkaku i ngritjes interesit vetanak të shteteve të kumbeve. Kështu që mos i thot, të shohëm që ka ndodhë me këto, si ka evolu kjo ideja marrëdhënieve ndër njerëzore. Dhe ai e ka si temë specifike shërbimin total ose ngjarjen totale. I analizon këto shumë. Çka i bjen kjo? Kjo i bjen se në këto shoqëri arkaike fisnore, ku në kryet saj shpesher ka qenë, le të themi shamani, ose ka qenë, si me quajtë në term ato, në bajraktari i fisit ose diçka të tillë, këto kanë këmbyë dhurata klani me klan, fisi me fis. Dhe dhurata është ndoshta është përquë për mes autoritetit kryesor, që është ka qenë kryetari i fisit ose bajraktari, por ajo ka reflektu kretë marrëdhënjet juridike, ekonomike, këti klani me klanin tjetër, që me, një farsensi, me kriju një reciprocitet, që me mujtë pastaj me bashkëpunu, me mujtë me ofru me zveti e me radhë. Që pak e shumë ideja ti është me pose qka në gjetë, kur njerëzit të rojnë prej një kohë qëla ka qenë shumë e lash, kur fiset të ndryshma kanë jetu pra njonin tjetëri, që është me arrit një farloj paqeje. Ndonë se këtu mund të vazhdoj me edhe me pas se ka pas edhe probleme tjera, po. Na do të kthejme gjithësësi për të folur rrëth funksionit dhuratës në këto shëshri që po e quim arkaike edhe në shëshrit moderne, dhe më thonë dhe për theksoj fjallën funksion, duke qenë se Marcel Mauss vjen për një tradite teorike që quhet funksionaliste, dhe më thonë gjithçka është pjesë e një tërësie dhe kryen funksionin brenda asaj tërësie e tjere tjere. Po, për pare se me dalë të këto balafacime, krahasime, a mundësh edhe pak me na folë për me përshkru botën për cilën fletë mosin këtë liber? Si ka njetu këto komunitete, në studimin e cilave bazohet edhe pikpamja mosit, në cilat pjesë të botës, e kështu më ratë. Që ta kemi se janë dukshëm të ndryshme nga shoqëritë moderne, si që njohim ne sot, duam ta kemi një tablo, një pasqyrë të këtyre shoqërive. Shumë mirë, se ndoshta me i ta bërë që po. Leti marëm dy prej shoqërive ose, leti që në rajoneve, kryesore, kulturave që mos i merë parasysh. E para është, janë shoqëritë në Amerikën veri perëndimore, fiset e ndryshme indiane atje, qimshianet, kuaj kutilit e disat e tjera, tek të cilat në analizën e ti, mos i vrenë se ka një fenomen që ata e quen gjuhën e vetë pëtlaq. Pëtlaq i bjen me hunger,
ha. Është një farë feste e bukës në një farë sensi. Në këto ngjarje, fenomenet më dha të potlaqit, organizohet, si më thonë, një farë aventure e shkëmbimit dhe konsumit e dhurimit e paraqitjes së statusit të krerëve të fiseve për me tregu hierarkin e tyre edhe në mrena intrafisnore edhe ndërfisnore. Dhe këto bile mose e theksonët janë aqë të vrajshda në një fosë, kogjat vrajsh të lashë sa që do njëherë edhe shkatrohen gjërë aty për hirtë që me tregu që ti je pasur edhe ke status e je zoti, ke autoritet, shkatrohen gjëra, gjuhen, poshtë, prishen, do më shkon edhe deri në atë nivel që për mes kësaj me i tregu rivalit tanë që në të njëtën kohë mund tjetë edhe me kiftuar se ti je superior dhe ti. Kështu që është një farë mishërimi i vlerave juridike, ekonomike, superstrukturore e më radh. Shembulli dytë që ai e merr dhe analizon është kula dhe Kim Valley në shoqërit melaneziane, ku ai e merr ritualin e kulas për cilin ka studiuar ose për cilin e ka përshkruar detaje Bronislav Malinowski. Nështë ta këtu vlenë me theksu si shenë se Mosi nuk njëhet si antropologi terenit. Të më thonë, ai nuk dihet që ka dalë në teren të njëherë. Ai punon prej librarisë. Ai punon prej librarisë dhe mbi punën e të tjerëve, kryesisht Bronislav Malinowskit, cili para dy viteve kishte botu Argonautët e paqësorit përëndimor, punën Alfred Radcliffe Brownit, e të tjerëve, pastaj gjermanëve, etnologëve ndryshëm gjermanë, cilët ai i vlerëson shumë, po merr evidencat jashtëzakonshme në për të gjitha monografitë, raportet, esejet të shkruara për këtë shoqëri deri tani. Të fillim shekullit 20, natyrisht. Të fillim shekullit 20, që ka ose fund shekullit 19, fillim shekullit 20. Dhe për me përfundu me kula, ai e vrenë që të melanezianet në ishën Trobriande, ku Malinowski ka studiu atje gjatë periudës luftës parë botërore, kishte ndonë lufta dhe kam vetë atje, dhe pas ta e bëton librin, aje sheh për shemë edhe këtu që krejt kula, gjithaj ritual i lundrimit me varka për t'i dërgu dhurata krerët e fiseve njëmi tjetrit, është në funksion të idesë reciprocitetit që përmenë dhe ma herët të rept që me rujt rangun mrena fiseve. Por kjo dalon, thot Malinowski, si që thot edhe Mosin, nga Gimvali, që është një proces tjetër, ku është tregtia këtu, ku shkëmbimi bëhet ma shumë si loj tregtie. Ndërsa te kula është ma shumë dhurata e reciproke, obligative për ta rujt statusin shoqëror. Që këto dyja, por pastaj merë edhe mon tekstet vjetra, të romake, drejtës romake, drejtës gjermanike, dhe i shqyrton gjitha, dhe unë shpesher e pys vetë thamë pëta njëhte, mosi kanunin e Leg Dugazinit, ose traditën doksore kanonore tonën, me siguri do t'i shërbente shumë, sepse edhe mrena koncepteve tradicionale tona kemi kësoj. Me që jemi këtu, dhe më thonë, a mund ngrejmë do një paralele mes kësoj, edhe traditës, ligjit zakonor të kanunit, kanuni për shembull aparashea sankcionon dhe një form të dhuratës të obligushme, ose të dhuratës të obligushme dhe reciprocitetin e dhënjes marjes këthimit dhuratës. Pa dyshim, nështa gjithë normativiteti, semi-moraliteti, semi-legaliteti, si të shquje kanonor të ne, ka të bëj në një farsenci me dhurim këmbimin, me dhuratën. Na kemi një shembull, marë një prej shembull, dhe ndoshta kryesor, është buka, po. Është ideja e mikut, është ideja bukës, është ideja këthimit të nderit, sepse përmes bukës dhe të ne ndodhin këto që mos i thot total event ose total service, shërbim total, sepse një farsinësi një losit i tërë fisi, nëse një mik i caktuar ka ardhur mrena një shtëpie caktuar dhe nuk i është dhon
dhurata si do të nuk është shërby gjithaj transakcion reciprok me qujtë moral qysh do të si pas regullave kogja të repta dhe na kemi rastet të shumëta dhe mikro rastet kemi pengun që kanë edhe gjermant e romakët drejta romake dhe kësuan shumë kanon kemi një farsen si ndoshta edhe gjakmarja si fenomen ka qenë një farloj normativiteti i dhurim shkëmbimit një me një të më thonë aty janë dy los të gjitha marrëdhëniet ekonomike, juridike morale të karakteri psikologjik po ashtu që me u këthy një reciproke gisht për gisht këj fenomeni i vrasjes pas taj kanuni ka pa dyshim njerëzit kanë deviju këtë qështjene Jack Morris po fillimisht që shë thotë edhe fishta ka qenë gisht për gisht on ka qenë një reciprocitet specifik edhe të këgjaku lere më të mirat materiale të shej ne kemi edhe sot në traditën ton doksore kemi konceptin e shejt dhe më thonë kur dërgohet shej kur jepet një shej cili është një farloj pengu i miqësis dhe më thonë ajo dhurate a par mile na muj me reduktu edhe të niveli i ftesës për kafe. Ideja kur efton, di kanë jap një dhuratë për kafe, ftesë në miqësi, nuk është kumë ditë sa dhe reciprociteti këtu nuk do duhet punon në mënyrë të rrept. Ma i kafe ta qesni kafe, po është çështje e hyrjes në marrëdhënie reciproke. Profesor Sanulli, nëse të kisha pyet për me boni krahasim për mbledhës këtu në 2-3-4 pika ndërmjet kuptimit edhe rëndësisë sociologjike të dhuratës në këto shoqëri arkaike, edhe rëndësisë ose kuptimit sociologjik të dhuratës në shoqërit moderne, cilat kishin me qenë dallimet? Po dallimi kryesor, mendoj unë, që thot edhe Mosi në kapitullin e fundit librit, është se në shoqërit tona, që i quim moderne, cilat karakterizohen nga një kontrat shoqënore, e cilës japim pëlqimin këtu na kujtojnë Hobbes e Locke të tjerë, pak a shumë dhurata mbetet në nivel simbolik. Është një farloj survivance specifike që na ka mbetet dhe maheret, por edhe karakterit psikologjik njërzor. Përderisa interesi specifik normativizohet mes këtyre shoqërive dhe individin një farsenci këtu nuk punon si kur të shoqërit arkaike që i qunë mosi, sepse nuk është shërbim total, por është shpesher shëndimin individual. Pra, ne sot jemi të prirë dhe mos e ka një kritik të ndështë në kapitullin e fundit për shoqërit tona moderne, sepse krejt kapitullit para prak, tre kapitullit para prak janë, si më thonë, i vendosin si pasqyrë shoqërive moderne, se sheni ku edhe ne kemi qenë në një kohë dhe sheni se në qëfar kemi evoluuar. Ju thatë që mosi është funksionalist, unë kisha shtu që ka dhe teoria ti është edhe evolucioniste deri diku. Çka mosi mundohet më na tregu, pak a shumë është që nëse edhe ne në Evropë sidomos, edhe për këtë arsye mendoj që në kapitullin 3 përmend edhe drejtën gjermanike, romake, kështu me radhë që janë bazat të shoqërive moderne evropiane, nëse ne kemi evoluar prej një total service, një shërbimi total, ku klanet kanë dhonë njëni tjetrin dhe kanë rujt paqen, na dhe sot mund të shpërndojmë të mirat tona materiale, okay? Këtu mosi është ndoshtan ndër socialdemokratit e mi më të preferuar, për arsye se thot që edhe ne mund t'i ulim shtizat, edhe ne atë pasuri që e marëm nga zhvillime tona teknologjike, ekonomike, mund t'a shpërndojmë për popujt me dveqe. Dhe ta kemi parasysh fillimisht mosi ka qenë kogja i prirur nga idejtë socialiste, por pastaj kur vinë bolshevikët në pushtet, a fillon me kritu mënyrë të rept dhe i thotë se kjo është paka shumë korrupcion i ideve socialdemokrate, a i radikalizmi i malë Lenin e tutje. Kështu që ideja e ti kryesor është që paka shumë e atë japim edhe ne që kemi ma shumë këto shoqëri për shoqërit e vogla. Mos të krijohet inferioriteti shoqënor
në marrëdhëniet ndërkombëtare. Mos i shpeshherë përmendet edhe kur studion marrëdhëniet ndërkombëtare. Kështu që kjo është një prej atyre karakteristikave të tij kryesore. Dhe tjetra e dyta, e kisha përmendur ato shkurt, është që mos i thotë, kjo nuk do të thotë që ne duhet ta shkatërrojmë ekonominë e tregut të lirë, për shkak se ne do të japim e distribuojmë, ne prapë mund të jetojmë brenda këtyre rregullave, vetëm që duhet të jemi më të kujdesshëm. Edhe ndoshta nuk e di a ban, po polirisht a do më citu diçka drejt nga libri. Citu nga libri diçka shumë shkurt. Te faqja e fundit të këtij libri 110-191, domethënë faqja e fundit të krejt shkrimit e sejës fillimisht që ka qenë Mosit, është ka një vend ku thot e përmend mbretin Artur të Britani, King Arthur mbretin me Artur, edhe thot do të ulmi mbrenë ofër një tavoline ku janë sikurse 12 kalorës, si thot është ideja primus inter pares, po veç dikush që i menaxhon, po jo që është korrupt, që korruptohet përmes pushtetit, autoritetit, por që autoritetin e shfrytëzon për të menaxhuar situatën mes të barabartëve. Po e citoj, popujt, klasat, familjet dhe individet do të mund të pasurohen, do të jenë të lumtur, vetëm kur të kenë mësuar të ulen si kalorësit rreth pasurisë së përbashkët. Pak a shumë, mos i bëni farë lloj thirrje, që ne do të mësojmë për këtyre shoqërive të vjetra, që dim edhe sot e kësaj dite me marë diçka prej asaj pasyre të marrëdhënieve të dhuratës që me shpërnda, me më smë kriju lufta, me ulshtizat, pa ka shumë. Në segmentin e fundit të këti diskutimit, po du me qëndru edhe njëherë të përqasja të krahasimi ndërmjet rolit dhuratës në shoqëri tashtu quajtura primitive edhe moderne, dhe më thonë, to shoqërit primitive, shkëmbimi i të mira dhe bëhet përmes një obligimit të dyanshëm të dhurimit dhe këthimit dhuratës, edhe kështu në vazhdimësi mirë mbahet një sistem ekonomik që siguron të mirat e nevojshme të jetesës, që antropologu Malinowski e ka quajtur ekonomi e dhuratës. Si e tillë, dhurata në këto sisteme ekonomike nuk e ka kuptimin e dhuratës që e kuptojmë ne sot, do të thonë nuk është dhuratë që bëhet vullnetarisht dhe që nuk krijon detyrim për ta kthyer atë në një dhuratë tjetër. Sidoqoftë, deri diku kjo vlen edhe te në shoqëritë moderne që karakterizohen me ekonomi tregut, pra sa edhe tek ato dhurata e dhënë krijon një farë ndjesie të detyrimit ose obligimit për reciprocitet ndaj dhënësit të dhuratës, sidomos dhurata që nuk kthehet me një tjetër, krijon marrëdhënie lojaliteti në mes të marrësit dhe dhënësit dhuratës, edhe këtu e kam parasysh atë që e shkruan sociologu Pierre Bourdieu më vonë, ku thotë që një dhuratë që nuk kthehet mund të bëhet një borxh ose detyrim, një obligimi përhershëm. Atëherë, kjo praktikë, a thu se ka një karakter kontraktual të obligimit të dyanshëm, pra nuk është veç thjesht dhuratë që dhurohet vullnetarisht, po ka edhe një funksion që mendimin social e politikë është quajtë detyrim kontraktual. Po ne nuk e thamë nështë se mos e thekson që dhurata është bërç. Pra, që ajo forca hau, që e metafora që e merë prej gjuhës së maorit, është një diçka që e bën dhuratën me u kthy te dhënësi. Pra, gjithmonë një dhuratë jepet me një ide që ajo duhet edhe të kthehet, ose vetë fenomeni dhuratës e imponon një farë lloj kthimi. Tash unë pajtohem që edhe në shoqëritë moderne, ideja e mosit është marrë është prej Bourdieu, prej shumëve, dhe është quajtur matutje, padyshim. Por unë mendoj që në shoqëritë moderne ekziston edhe sot mes popujve, s'po themi vetëm mes individëve, po po marrim çat segmentin që mosi e lidh me klanet, me fiset, po qesi marrëdhënie ndërkombëtare. Edhe mes kumbeve, mes shteteve kumbe, mes ekziston ideja e dhuratës, e ndihmës. Na mund ta marrim shembullin ton me ndërhyrjen ndërkombëtare në Kosovë. Është një far dhuratë specifike që NATO, që shtetë përëndimi, pak a shumë e bën për ne, një farë sensi, sepse dhe kësisoj ekziston një farë lloj marrëdhënieje obliguese që ne jetë jemi në një farë lloj vije. Por këto nuk duhet me pa këto si marrëdhënie thjesht e një pushteti inferior. Pa dyshim që jo, sepse
në shumicën edhe në vendet, edhe në shoqëritë arkaike, dhurata nuk është diçka që u dhon më një herë, un po ta jap sot dhe tash ti më një herë do të më dhon së obligosh. Po ajo hyn në një farë lloj qetësie kështu graduale të marrëdhënieve. Kështu që tregon që ti do të më kthej ato po, ekson edhe farë marifeti aty, padyshim pa hub sovranitetin tan total, subjektivitetin tan aty e ke, sepse edhe ndërhyrja po përvendosin çështje politike në ashtu së shpunë imja, po shumë shkurt. Edhe ndërhyrja SBA-ve në luftën e dytë botërore, gjitha nuk i ka obliguar këto kombe si në Evropë, si Japonisi, të tjerë që më një herë me ne gjithçka, po ideja ka ndërhy, pastaj jëmë bë partner hisedor në kontraktualitet. Ndihma, pra nuk ka qenë kështu që unë të kam dhënë diçka, ti du të jesh robi imi derisa të më kthesh. Pra ajo mund të shfrytëzohet në atë mënyrë prej dikujt, ky lloj interpretimi i dhuratës, por mendoj që është interpretim me cilin mosi nuk do të pajtohet pakten, unë mendoj ashtu. Arsim Sanolli, faleminderit shumë për këtë bisedë mbi librin Dhurata të Marcel Mosit. Faleminderit Gzim, punë bar. Ky podcast realizohet në bashkëpunim me Zbunker. Këtë podcast mund të dëgjoni në zbunker.net dhe në YouTube, si dhe mund të ndiqni në iTunes dhe Spotify. Për sugjerime dhe vërejtje, në shkruani në ledzime @spunker.net. Mirëmbeqi.